Un Yam Giuseppina Dimitria Skiro, jetonj në Horën e Arbreshve. Është një qytet i vogël që ndodhet në Sicilinë. Themeluar te viti 1488. Një qytet shumë i lashtë, kur Arbreshtë kanë shtrënguar të lëjën atë dhaun, pse Skanderbeu kishte vdekur, e ata nuk mund të rrijën më te vendet e tira, pse dejtë ishën sunduar. Atëherë themeluan Horën time, afër Palermo. Është një mrekuli se deri më sot këta njerëz flasin akoma gjuhën arbreshe. Gjuhë arbreshe me dialektin tosk, me toskërishten. Edhe ruajën të gjitha traditat, do më thënë besën me rritin greko-bizantinë. Unë për shembul kam si emberidit Dimitria, që rjedh nga Shën Mitri, është një nga mbronjësit i Horës sime. Unë punoj te biblioteka. Biblioteka është një institucion që bën shumë për të ruajtur gjuhën dhe traditat. Atje për shembul kemi seksionën albanologjike, kemi vepra të gjithë arbreshve të Italisë edhe të arvanitëve, do më thënë arbreshtë që banojnë në Greqi, dhe të shqiptarve dhe të seksiona e Kosovës. Shumë herë edhe ne që marrim pjesë të seminarin ndërkombëtarë, do të blem, do të na dhurojnë libra që na pranë dhumë të biblioteka për kush ka interes të njohin edhe tjerë shqiptarë. Mo më pëlqen shumë të marrë pjesë të seminari Kosovë, pse mund të përparohem të njohurit gluhën tënë. E është një rast për të takuar me shqiptar dhe me kosovarët. Është shumë e bukur mikpritja, shumë e bukur. Sot për shembull isha në Prizrenë dhe kamarieri, kur dëgjoj se unë flisja shqipë, dëgjoj historinë e këtire arbreshve braktisur nga Shqipëria, i dovën në lotë pse u malëngje. Për ne ishë shumë i lumëtur se më takoj. Për mua këto janë gjëra shumë të bukra e do t'i ruajnë të shpirti si breze. Kjo është një shprehje shumë e bukur të Horës time, e ruajnë si breze. Vjen urar një kujtim që ti, për ti është shumë i dashur. Brezi është një pjesë të kostumit tradicionalë, veç se zbukuron veshjen e gravet, pse ka një kambronjë, si për shembul Shën Mitrin ose Shën Gjergin, që ruan gjirin e gruas, do më thënë trashgimin e gjinivet. E na kemi një shprehje shumë e bukur, brez pas brezi, për të siurim, për të trashguar. Ki brezë në traditën ishte burri, që ja duron nuses si durat për martesën. Por na e thomi kurora martesën, sepse një fjallë që lidhet me besën bizantina. Atëherë u vinjë me shumë kjeftë në Kosovë, si thash, për të përparuar në gjuhën tënë, por edhe për mikpritjen që është shumë e bukur. Kini, na jemi edhe na
të mirë me misafirët, por ju na mësoni më shumë, jeni shumë të mirë, e na, kur vijim këto, vemi më të qasmë, më të pasur të shpirti. Këto e thomë, më lëngjahem, na thomë, më buhet mishtë pula-pula, do më thënë kur të vjen të tim të ftohtit, pse është një vend shumë i sinqertë. Nuk de që mund t'ju thom.